Ja ku kthehemi prap. Rikthehemi tani për të rikthyer dhe në temën për cilën edhe kemi hedhur dhe pyetjen Facebook-un e A2 CNN, ju pyesin pikërisht pra për çështjen që na ka prekur të gjithëve. Nuk e di sa herë që flitet për këtë temë, ajo krenaria e shqiptarit dhe sa herë që flitet për luftën e Kosovës, Një na që bën të nësishme. gjithëve shumë të ndjeshëm edhe duam të themi tonën, si thua. Prandaj na shkruani në faqen e Facebook-ut A2 CNN. Po për të folur për këtë temë, do të bashkohemi tani në një lidhje Skype me profesorin Ezir Krak, i cili na bashkohet në dita jone. Falenderojmë që është me ne. Mirëmëngjes profesor dhe kënaqësi që ju kemi në program. Mirëmëngjes juve. Ne Kënaqësi është një. ju kemi lexuar, ju kemi parë vazhdimisht që keni qenë i zëshëm lidhur me gjykatën speciale dhe çfarë është duke ndodhur në Hagë këto ditë edhe në vitet që na sollën deri këtu. A mund na e përkufizoni cili është qëndrimi juaj, cili është shqetësimi juaj lidhur me këtë gjykatë me këto ndodhi? Dhe ju e keni quajtur padrejtësia speciale, do lexojmë diçka nga një nga statuset tuaja të fundit Po. në Facebook. Po, faleminderit. Unë në fakt prej vitit 2015 kur zoti tha që me disa miq ti lobonte për krijimin e kësaj gjykate duke konsideruar që Kosova kishte nevojë edhe për një verifikim të tillë të legitimitetit të saj për pavarësi dhe për liri në atë kohë, kam qenë kundër, sepse parimisht konceptualisht nuk ekziston drejtësia speciale, as drejtësia ndërkombëtare nuk është as e besueshme, asnjëherë s'është treguar besueshme. Asnjë shtet nuk është formuar, nuk është konsoliduar fa një drejtësi që ka ndodhur apo që është ndarë jashtë kufive të tij. Deri sot jo. Kështu që parimisht kam qenë kundër. Tan pastaj teknikisht dhe realisht duke u bazuar në rrethanat e Kosovës, nuk ka pas absolutisht nevojë që legitimiteti i luftës që shqiptarët e Kosovës e kanë bërë për fitimin e lirisë dhe më në fund pavarësisë të rivendosen në tavolinë vis-a-vis botës dhe vis-a-vis opinionit ndërkombëtar, duke aq më tepër duke pas për bazë disa akuza apo trillime të një senatori as pak neutral si që të duhet të ishte nga Zvicra. Dhe kjo ka qenë arsyeja, në fakt, pastaj si u gjetëm ne në këtë vorbull, në këtë mjegull, kjo për mua është që thjesht sepse delegitimimi i luftës së Kosovës është njëra ndër shtyllat e strategjisë serbe këto 20 vitet e fundit. Dhe Serbia, autoritetet serbe gjithmonë kanë pasur si synim nga njëra anë sabotimin e shtetësisë apo shtetformimit të Kosovës si kuadër legal dhe nga ana tjetër delegitimimin e përpjekjes së shqiptarëve të Kosovës për të arritur këtë pavarësi. Dhe në këto dy rrafshe Serbia ka kurë suksese të mëdha këto vitet e fundit sepse nga njëra anë e ka arritur megjithatë zbehjen, ka arrit deri në farpike ta zbej shtetësinë e Kosovës, deri në shtëpinë e bardhë madje me 4 shtator, kur u pranua një lloj dy shtetësie mbi Kosovën. Dhe nga ana tjetër, paralelisht me këtë, Serbia arriti megjithatë ta ri kontekstualizoj luftën e Kosovës si diçka të padrejtë dhe si diçka kriminale. Serbia ka bërë punën e saj, ka ndjekur interesin e saj. Doja të pyesja, ku mendojnë se kemi gabuar? Kush nga shqiptarët gaboi? Ishte, ju e thatë, zoti thatë që vetë shtyu përpara edhe këtë ngritjen e kësaj gjykate. Po cili ishte gabimi që u bë? Çfarë duhet kishim bër? Do të kishim zgjidhur ndryshe këto hesabe sepse jam i sigurt që jeni dakord që nëse ka krime, ato duhet që të kenë edhe përgjegjës. Po duhet i bër kjo në shtëpi pra, në vend se të hapej në një gjykatë speciale? Po, e para është kjo, sepse arsyeja në fakt ku gabuam ne si Kosovë, ne gabuam sepse për 20 vite ose për të paktën 15 vite deri në 2015-ën nuk arritëm ta shtrojmë bazamentin, themelin e një shteti të së drejtës, konturat e një shteti funksional, një shteti të së drejtës dhe figurat fatkeqësisht, figurat luftarake, udhëheqësit e luftës së Kosovës atë shumë devijuan nga ideali i tyre që kishin dhe nga synimi kolektiv i shqiptarëve të Kosovës për shpresë, jo veç për liri në atë kohë, por për shpresë dhe për arsye me jetu në Kosovë dhe me u krenu me Kosovën, atëherë këta morën rrugë tjera,
Këta u dirigjuan të gjithë drejt pasurimit, drejt fuqizimit personal, familjar, grupor, derisa Serbia po mblidhte të dosje, po ndërton të dosje, nuk arritën asta ta ndërtoi një lloj vizionit përbashkët, të paktën krahu i luftës. Po në krahun e luftës sot i keni në Kosovë 2-3 parti, tre parti të paktën, të cilat kanë vizionet, të cilat ka vizionin e saj, si për luftën, si për paqen, si për pavarësinë. Kështu që ne dështuam në konsolidimin e Kosovës si shtet, duke qenë të pa aftë që ja prezentojmë botës dhe alat vetanë se përpjekja e tyre dhe jona në fund, më në fund dha një produkt vjabl të besushëm, atëherë Kosova mbeti në këtë mënyrë një lloj krijese pa definuar e cila për më keq edhe nisi ta humbë shtetin e aleatëve, disa aleatëve nisi të humbë edhe njoje, numri i njojeve ka rënë nga viti 2015 e tutje. Nuk afirmimi i Kosovës ndërkombëtarisht u zbe, u stopu. Dhe këta nuk gjetën mënyrë tjetër, u thet si tan Kosovë, nuk gjetën mënyrë tjetër për ta riparu gabimin e tillë, veç të shkojnë në Washington me 4 shtatorin e kaluar dhe të nënshkruajnë dokument me të cilin angazhohen që mos kërkojnë vend njohje ndërkombëtare. Çfarë? Gabim i madh. Cili është roli që ka luajtur Shqipëria në gjithë këtë histori? Nuk e di nëse e keni ndjekur, po menjëherë mbas përballjes me akta akuzat kemi parë një si thua një shkëmbim me akuzash gjithashtu edhe nga zoti Rama ndaj zotit Basha. Si mendoni se ç'rol mund të luante Shqipëria për të për qënë pranë Kosovës në një moment të tjilë delikat? Shikoni, nga vitin 1912 deri tash, Kosova s'ka pas shpesh nevoj, ose Kosova ka pas gjithmonë nevoj për Shqipërinë, për të thëndryshe, por Shqipëria nuk ju ka gjithë Kosovës gati kur. Shqipëria ju ka gjithë Kosovës në ndihmë, si support, si ndihmë se në luftën e Kosovës, me mikpritjen, me ndihmë logistike, me gjithë ato që i dimë gjithë. Momenti dytë ka qenë ky. Shqipëria, Kosova ka pas nevojë për një Shqipëri funksionale, për një shtet shqiptar, atë që ne kemi qenë gjithmonë si që kemi pas si referencë. Për një bashkim të mundshëm me të apo për të paktën mbështetjen të Shqipëria si Kosova dështoi dhe Shqipëria duke bërë regres në këtë drejtim, u shëndrua dhe ajo në një lloj pjuni. Një lloj pjuni të strategjisë serbe dhe Edi Rama fatkeqësisht ra në këtë kurthin e strategjisë serbe duke konsideruar që Serbia më nuk i ka faj askujt dhe nuk i ka bërgj askujt. Dhe duke konsideruar që shqiptarët e Kosovës kanë marrë megjithatë boll dhe tash edhe Edi Rama u bën që Serbia duhet të kompensohet me diçka. Dhe kjo përfshirja e dirame se Shqipërisë në këtë formë, në qështën e Kosovës, kur qështën e Kosovës dhe që ishte mbyllë vite me heret, dhe rihapja qështës e statusit e Kosovës në bisedimet e ti të drejtë për drejta me Serbet, apo tri palëshe me Hashim Thaqi në mes, e ka dëmtu shumë edhe rolin e Shqipërisë në Balkan, si që shpresonim ne si faktorizuar të Shqiptarve, por edhe pozitën e Kosovës, sepse Serbia ka pas gjithmonë në fakt plan që ta bisedoj Kosovën me Shqipërinë, duke eklipsu Kosovën si shtetësi dhe si synim. Dhe këtë arriti me gjithatë. Profesor Kraki, se duhet ta marrë këtë opinion jemi në fund fare, kemi vetëm një minutë kohë, sepse ajo që po thonë ju, nga viti 2013 deri sot kryeministri në Shqipëri ka qenë zoti Rama, dhe zoti Rama e ka marrë çështjen e Kosovës, po themi çështjen shqiptare, si diçka që ai e njeh mirë, që e ka pranë, që do të mundohet ato mbledhjet e përbashkëta qeveritare andej dhe këtej kufirit dhe tjerë tjerë. Por ju po thoni që nga 2015-a deri këto 5 vjetët e fundit Kosova dhe çështja shqiptare në Ballkan ka rëshitur mbrapsht. Po, fatkeqësisht në mandatin e parë të qeverisë Rama, Shqipëria ka pas njës një farë ciklit të faktorizimit të shqiptarëve në Balkan dhe ka pas ndikim edhe në Kosovë pozitivisht dhe i diku edhe në Luginin e Preshevës edhe në Maqedoni dhe këto kanë qenë sinjale pozitive që nuk i kishim pa më heret. Ka pas Shqipëria edhe një farë respekti pranë BE-së dhe NATO-së dhe alatëve tanë të fuqishëm këndejnë Evropë. Pastaj kur Shqipëria
krizat në Evropë, terrorizmi u rikthy në Francë 2015-ën, kriza evropiane u thellu, kriza e brendshme, integrimet, zgjerimet evropiane dolën nga moda. Prioritetet këtu ndryshuan. Po, Brexit nga anë tjetër. Brexit andej. Në Amerikë, ndodhi aksidenti më i madh demokratik prej Athinës antike deri sot, kur u zgjat Donald Trump në zyrën ovale. Dhe këtu bën që bashkësia ndërkombëtare, faktori ndërkombëtar ta lëj anash, ti lëj anash këto dosje që janë me vite, sigur në këpuc, që i pengojnë gjithë dhe që nuk janë as të kuptueshme tash nga elitat e reja politike evropiane dhe amerikane. Kështu që kjo pastaj nga ky vakum i prezencës së interesimit ndërkombëtar përfituan disa figura politike në Ballkan, jo vetëm Edi Rama, por gjithandej edhe në Malzi dhe në Maqedoni, dhe ata u kthyen nga modeli i liderëve megaloman, centralizues të pushtetit, super të fuqishëm, dhe dolen nga binaret e asaj që kishin premtu fillimisht. Mandati i dytë pastaj Edi Ramës veç ka nisë në mënyrë katastrofale dhe po kryhet në mënyrë apokaliptike. Mirë, do ta lëm këtu, duke shpresuar se do ta kemi sërish në shumë kënaqësi që të bisedojmë më shumë mbi këto çështje janë të rëndësishme. Është profesor Nezir Kraki pra nga Universiteti Paris. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit me ne ditën e mbarë.